Skuadra ADS Velipojës ka zgjidhur një prej problemeve më të mëdha të saj. Ekipi që deri tani vuante për një fushë për zhvilluar ndeshjet në kategorinë e parë, ka arritur të gjejë rrugën e mirë kuptimit me Bashkinë Shkodër. Për sezonin e ri që pritet të fillojë, ADA që drejtohet nga presidenti Alfred Pietri, ndeshjet e kategorisë së parë ndaj kundërshtarëve do t'i luajë në fushën sportive Reshit Rusi. Donse për vllaznin Federata Shqiptare e Futbollit ende nuk ka hapur dritën jeshile për të bërë licencimin, ndryshe është situata me ADA. Federata ka pranuar ndërkohë që të njëjtën kohë edhe Bashkia Shkodër nuk është bërë pengesë për një gjë të tillë. Gjatë ditës së ende, presidenti ADA-s Alfred Pietri mësohet se ka patur një bisedë të shkurtër me përfaqësues të Bashkisë Shkodër. Pas konsultimit edhe me kryetarin e bashkisë Voltan Ademi, është vendosur që fusha Reshit Rusi të përdoret nga ADA e Velipojës për zhvilluar ndeshjet që do të ketë brenda. Natyrisht që kjo është një ndihmëse madhe për ADA-n, duke qenë se sezonin e kaluar kjo skuadër shtektonte në fusha të ndryshme që patjetër kishin ndikimin e vet në disa rezultate jo të mira. Me reformën territoriale, Velipoja është pjesë e Bashkisë Shkodër dhe si e tillë, edhe ADA nuk do vuajë më vartësinë nga ish komuna, për gjithçka do varet nga bashkia. Ky është hapi i parë për ADA-n ku bashkia i vjen në ndihmë, ndërsa në të ardhmen presidenti Pietri dhe pjesa tjetër, stafi dhe lojtarët presin edhe një mbështetje financiare. ADA që ka trajnerin e ri Alban Noga që prej pak kohësh ka nisur punën, e po ashtu që po riorganizohet edhe për sezonin e ri me disa futbollistë ardhur, natyrisht prej zhvillime pozitive edhe nga Bashkia Shkodër në të cilën bën pjesë. Fusha sportive Reshit Rusi shërben edhe për ekipet e Akademisë Vllaznia, dhe aty pritet që të luajë edhe ekipi i parë i Vllaznisë. Nëse FSHF e licencon edhe për Kuqe Blut, atëherë ngarkesa atje shtohet ndjeshëm dhe duhet shpresuar që të mos ketë ndonjë përplasje gjatë fundjavave kur do të luajnë takimet e Superligës, kategorisë së parë dhe të moshave.